Kushtet higjienosanitare dhe distancimi social po rezultojnë dy sfidat më të mëdha në këtë kohë pandemie, edhe pse situata në të cilën ndodhemi nuk është normale. Shumica e qytetarëve në rrugën kryesore të institutit nuk ruajnë as distancën, dalin të grumbulluar dhe pa maska e doreza, ndërsa të pyetur nga Report TV, ata thonë se nuk ndjehen të rrezikuar. Nuk ndjeheni rrezikuar ku lëvizni? Jo. Sikam, as, si nuk e keni frikë apo si? As frikë se kam, as rrezikuar. Pse do të kem frikë? Nuk e shenë se ajo po përhapet me shpeci edhe në vendin tonë, po kemi shumë. Sa përhap shumë vendin tonë, sepse sot e pash 14 rase ishë. Ja, nuk kemi nevojë, faleminderit. Ndonë se Ministria e Shëndetësisë dhe jo vetëm ka kërkuar në mënyrë të vazhdueshme ruajtjen e protokolleve mjekësore edhe gjatë ushtrimit të aktivitetit ekonomik, shumica e dyqaneve në institut nuk i respektojnë, kjo për shkak se disa prej tyre shesin në trotuar. Përveç këtyre problemeve në këtë zonë shqetësim mbetet edhe grumbullimi një shumë llojshmërie dyqanesh në të njëjtin vend, pra së bashku shiten veshje, produkte ushqimore në buzë rruge, orendi shtëpiake apo edhe lodra për fëmijë. Por si është gjendja financiare e bizneseve që janë hapur ditën e djeshme? Një prej tregtarëve thotë se ka stok 7 deri në 8 milion lekë, ndërsa shitje nuk ka. Dje një orë sot afare. Se një orë dje? Po një orë pa të lëvizë njërë dhe shumë pas të s'kishtë më. Sa lek mund t'ju ketë mbetur stok? 7-8 milion lek. Por blokimi i shitjes së veshjeve dimrore tashmë është kthyer në një pengesë edhe për shumë tregtarë që duan të bëjnë porosi për sezonin veror. Pavarësisht se çmimet janë ulur, tregtarët të tjerë pohojnë se qytetarët nuk i përballojnë as këto. Fare, s'ka shitje, s'ka njerëz fare. Sikur janë trem, sikur janë largu. S'kemi menduar asnjë gjë se jemi edhe i mosh që s'jemi taf me punu diku tjetër dhe jemi përqendruar vetëm këtu, me marr shtëpinë vetëm këtu. A ju ka mbetur shumë mall stok? Shumë, na kanë me dimrori, na kanë 2-3 milion na kanë mbe, ja, komplet. A keni bërë porosi të reja për sezon? Jo, se kemi në plan, se s'kemi ku me marr për me bë porosi të reja. Nuk keni të ardhur? Dhe kemi të ardhur, ha? Keni pasur shitje dje dhe sot? Unë sot kam dalë shumë pak. I gjithë malli që shikon në dyqan, po deshe kaloj e kamera, në gjithë të shmallë nuk shqitet me, si që shikoj që po e palos një. Në qëfar vlerë monetare mund të flasim që ju kam betur stok? Sa lek mund të shkoj? Keni heli, 12-13 milion lek. Keni menduar që t'i ullin të shmimet në mënyrë që të qarkullon? Sot ato pak gjera që janë shqitur, sonë në sa është meretet, of. Po e shqitur 10, po e apim 8, jo se s'kemi lek. Gjatë intervistave me tregtarët e pakicës në zonën e institutit, të cilët kanë rihapur aktivitetin e tyre ditën e djeshme, ata shprehen se kanë marrë kësin e parë të pagës së luftës prej 26.000 lekësh, por problem vijon të mbetet mungesa e shitjeve. Të gjitha këto biznese do të lejohet të ushtrojnë aktivitetin e tyre brenda fashës orare 5 të mëngjesit deri në orën 17:30 të pasdites.